Seanca e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për raportin e UNMIK-ut për Kosovën nisi me një padrejtësi. Kryesuesi, ambasadori i Rusisë në OKB Vasili Nebenzia, favorizoi Ministrin e Jashtëm serb Ivica Daçiç dhe nuk lejoi që Ministrja e Jashtme e Kosovës Donika Gërvalla të fliste në gjuhën e saj amtare. Since Mr. Daçiç spoke Daçiç foli me gjuhën e popullit të tij dhe jo në gjuhën angleze siç bëjnë të gjithë. Edhe unë dua të flas në gjuhën shqipe, që është gjuha e popullit shumicës në Kosovë, për më shmohuar kjo e drejtë. Shefja e UNMIK-ut Karolin Ziade vlerësoi marrëveshjen e 27 shkurtit dhe aneksin e Ohrit, duke bërë thirrje për zbatimin e tyre për të normalizuar marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo tërhoqi vëmendjen duke kritikuar tensionet e krijuara mes palëve, duke thënë se i çuan ato afër skajit për konfrontim fizik. Pa një mekanizëm për bisedime të vazhdueshme, situata mund të rëndohet akoma më shumë në Kosovë, me pasoja edhe për stabilitetin në rajon. Megjithatë, Serbia vjen që të shkel marrëveshjen për normalizimin e raporteve me Kosovën dhe këtë herë në sy të mbar botës. Serbia nuk mund dhe kur nuk do të njohë pavarësinë e shpallur në mënyrë të njëanshme të Kosovës dhe nuk do të pranojë që Kosova të bëhet antare e OKB-s. For Kosovo to become a member of the UN. Krye diplomati serb pretendoi se situata për serbët në Kosovë është ende e pasigurt dhe për këtë kërkoi formimin e asociacionit. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme e Kosovës i tregoi të pranishmëve se kë kishin mes tyre. Ivica Daçiç është përgjegjës për krime lufte, vrasje masive, përdhunime dhe duhet cilet para drejtësis, para një tribunali për krime lufte. Gërvalla pati kritika të mëdha për raportin e UNMIK-ut, duke e konsideruar atë me shumë probleme, pasi nuk paraqet realitetin në terren, përfshir angazhimin e Kosovës për paqe, samitin e Tiranës dhe atë të Berlinit, si dhe as marrëveshjet e dala prej tyre. Gjithashtu ju përgjigj homologu Daçiç, duke thënë se Kosova i ka zbatuar gjithmonë ujdit, por se është Serbia ajo palë që vetëm mashtron. Ministria tha se ndërkombëtarët e kanë kuptuar këtë dhe po shqyrtojnë vendosjen e sanksioneve ndaj Beogradit. Ndër të tjera, krye diplomatia e Kosovës, para mbar botës, akuzoi Serbin se do të kishte nisur një luftë, po të mos ishte për prezencën e NATO-s dhe SBA-ve. Rusia si aleati më i afërt i Serbisë është kërcënimi i rajonit. Vučići, Daçiçi dhe Šešelji jetojnë në supremacinë ruse. Serbia ka vendosur si program qeveritar një version 2.0 të Serbisë së Madhe, një dokument patologjik i ideologjisë hakmarrëse në vend që t'i kthejë syt nga ardhmja. A version 2.0 of Greater Serbia. In the end of the meeting. Thank you.